Ja, ku jemi sërish së bashku në studio, zonja Jorila Kodoli është me ne për të folur pak për ngjarjet e ditës së shtunë që ndodhen në oborrin e PD-s, ajo ka reaguar në rrjetet e saj sociale. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Jorila. Pak na bëri përshtypje reagimi që ti bëre pikërisht ditën e shtunë, duke theksuar se si gazetare e re gjatë 97-s kanë përjetuar vetë se si Berisha përmes masave inadekuate e çoi vendin drejt rënimit. Dhe 25 vite më vonë na tregoi sot se ai nuk ka mësuar asgjë duke përdorur të njëjtën taktikë të dhunës dhe të lajmeve të rreme. Njësoj si atëherë. Ke shoqëruar mandje postime me disa foto të gazetës Koha Jon, Natë Kohë Prej, Selia së cilës, pra ta që janë të rinj, u dojgjë në 97-ën, sepse ishte një gazetë e cila shkruante jo në favor të kriminist, të presidentit kohës, Zotit Berisha. Absolutisht. Qërë të erdi në mëndë? Ja, kjo i gjë me erdi në mëndë. Natyrisht pas asaj kohë ka ndodhur shumë gjëra të tjera, pra kjo nuk është e para. Për mua jo ka qenë tronditëse, kam qenë gazetar e re, po themi në të njëzetat, në fillim të njëzetat, dhe ishte dhuna dhe agresiviteti si një fill i kuq që i ka shoqëruar ato vite, përveç natyrisht shpresës, optimizmit që shoqëria kishte, që më në fund erdhi demokracia, më në fund ra komunizmi, por shumë shpejt u pa që në parim komunizmi ra, por shumë elemente të asaj dhune që ishin atëherë, domethënë që ishte ushtruar për 45 vite, kaluan në një aspekt tjetër, ishte një dhunë verbale edhe dhunë fizike që ka pas shumë, pas asaj kohe kjo ndryshoi, domethënë sidomos ndaj gazetarëve dhe që ishin në opozitë, që ishin, po themi, kishin mendim të ndryshëm, pra nuk u ndërprej më njëherë. Kjo ishte gjëja që un pash atëherë në fillim të, po themi, të 90-s, sepse un i përkas brezit të parë të studentave të pas 90-s, të cilët menduan që okay, tani erdhi demokracia dhe në mënyrë shumë naive menduam që me thik do të pritej ai regjim, le ta them, dhe brenda natës do të vinte demokracia, por siç po shohim tani është një proces që po kalojnë gati 30 vite dhe kjo nuk është në prerë. Pra ajo që ne morëm nga komunizmi ishte dhuna verbale, ishte mënyra se si goditet, po themi, kundërshtari. Kjo është një gjë që për fat keq edhe sot vazhdon. Dhuna fizike e atëshme është zvendosur, pra nuk kam nevojë tani që ti dhunosh gazetarët tani blen, i fyen, pra këtë të tjera mjete për t'i goditur ata, dhe kjo që për fat keq ishte gjë e parë që më erdhi në mendje kur e pash aty dhe thash si ka mundësi, pasi unë vetë kam mbështetur një sër reformash që qeveria atëherë Partisë Demokratike, duke i parë më vonë, pra jo atëherë si gazetare shumë e re, po duke i parë më vonë dhe duke i studiuar ato një sër reformash që ata ndërmorën, që ishin shumë pozitive. Dhe si ka mundësi për gati 25 vite, pra nga koha ndonjë që ato ngjarje kanë ndodhur që 97-a kanë ndodhur, si ka mundësi që nuk është reflektuar te ky njeri, i cili është një figurë, le ta themi, komplekse. Pra që ka një kontribut në fillimet e demokracisë, në një sër reformash siç thash, por ka dhe një kontribut tjetër pikërisht në vazhdimsinë e mentalitetit komunist deri sot. Pra ajo që ne e quajmë berishizmin nuk ka të bëjë me atë si person, por është pikërisht ato elemente të të shkuarës, të cilët unë kisha shpresuar dhe në fillim të 90-s dhe akoma luftoi që të mos i kemi këtu. Dekomunizimi i shoqërisë nuk është domosim thjesht të heqim simbolet edhe të ngremim. O me mua kundra me, nuk mund të kesh. Po, është një dekomunizim i cili fillon brenda nesh, te mënyra se si trajtojmë tjetrin, se si trajtojmë atë që mendon ndryshe nga ne, dhe për fat keq, kjo nuk ka ndodhur dhe për mua Sali Berisha është një ndër personat të cilët më tepër se sa shumë të tjerë e ka pasur brenda vetes, pra nuk u vra komunizmi, u fut brenda vetes, u fut brenda PD-s, po flas tani, dhe vazhdoi me të njëjtat metoda, po them Partia Demokratike ne e kemi parë si e ka luftuar elementi ndryshe atë që mendonte ndryshe brenda, me pothuajse të njëjtat metoda si atëherë. Natyrisht po heq tani përsekutimin, por me përjashtime, me një dhunë të tmeshme verbale, me një dhunë të tmeshme e cila është ka vazhduar, pra është futur
në ekran, është futur gjithandaj në rrjetet sociale, me çfarë janë përballë pra ju dhatë aty statusin tim, është edhe një status tjetër një ditë më pas, dhe shikojnë ka më shumë komente sesa like, natyrisht këto janë parë me mira veta e kanë parë, pra për mua që e menaxhoj faqen dhe e shoh, sa veta e kanë parë, njerëzit që thonë që zonja Godole ju mbështesim, nuk guxojnë të shkruajnë aty. Sepse pastaj më shkruajnë mua, më shkruajnë mua le ta themi privatisht, nuk guxojnë deri këtu kemi arritur, nuk guxojnë ta thonë sepse kanë frikë që do shajnë, do anatemojnë, do fyen. Pas 30 vjetësh kjo gjë. Pra unë nuk luftova atëherë si gazetar e re që të vinte kjo kohë dhe le ta themi kjo ka qenë edhe momenti që unë jam ndarë nga gazetaria në fund të 97-s. Kur e pash që kjo nuk ishte, po themi ajo gjëja që unë kisha menduar, nuk ishte kjo demokracia që kisha menduar. Megjithatë, Imla, po të bësh një analizë, po të shikosh, natyrisht që ti qëndron dhe analiza që bën së mos mbi karakterin dhe figurën politike të Zotit Berisha, besoj jemi dakord të gjithë sepse e njohim atë ndër vite, por ama është ky Zoti Berisha i cili që në momentin që ka dhënë rreqen, deri më tani ka qenë brenda Partisë Demokratike. A nuk do ta kishte ndërmarr pra këtë veprim, këtë shkëputje, këtë distancim nga Zoti Berisha, që Zoti Basha dhe përkrasjet e tij kohë më parë, pra duhet kishte ardhur më herët ky veprim sepse në fund fundit edhe pasojat e këtij acarimi, që po ndodh tani këtë konflikti është pikërisht asaj atij mos veprimit të atërshëm dhe atij mos qëndrimi që Zoti Basha ka ndërmarr apo jo. Patjetër ne mund sepse ky Zoti Berisha, ky njerëz që ti thua me këto karakteristika që njerëzit e kanë parë jashtë në gjithë këto vite, e kanë njohur pra si gazetarë re, e kanë parë si analistë politike. Ne që të tërë prisnim që ndoshta do të kishte një përshkallëzim të tillë, sepse e dim që Zoti Berisha nuk është shumë paqësor në protestat që ndërmerr. Por përse Partia Demokratike nuk u distancua prej tij? Përse nuk e largoi më herët? Ndoshta do të kishte shmangur shumë këto ndodhi dhe këtë ngjarje të paprecedent brenda saj. Kjo është një gjë që mbase më shumë se sa unë mund ta shpjegojnë, po them figurat Partisë Demokratike që kanë qenë aty, kanë luftuar prej vitesh mbase, në mënyrë të dukshme dhe të padukshme, pra me debatet që janë bërë brenda dhe ato që ne si media dhe si opinion publik kemi marrë jashtë, pra unë nuk e njoh Partinë Demokratike nga brenda aq gjatë që të mund të them pse. Nëse unë do kisha qenë aty më përpara, por kjo nuk do bënte sens për mua se nuk do kisha qenë më përpara aty, pikërisht mbase një ndër arsyet është kjo. Patjetër që do ta kisha thënë mendimin tim, por unë nuk mund të flas për atë gjë. Unë mund të flas për në histori ka momente të caktuar, vjen momenti i duhur kur gjërat bëhen. Dhe sikurse po e shohim tani dhe kaq lehtë nuk është. Pra Sali Berisha më thash, është një figurë komplekse, nuk është kaq lehtë. Po heqin dot me non grave, jo pa non grave. Dhe nuk besoj se ka qenë kaq lehtë, por koha do ta tregoj, jemi shumë afër ngjarjes tani. Jemi shumë afër për të folur në mënyrë të qetë dhe për ta parë, për të pasur dhe na duhen më shumë informacione. Për të folur pse ka qenë e pamundur që të bëj ky katarsis, unë e shoh si një katarsis i cili erdhi nga non grata, pra ajo u përdor, si ta themi, ai ishte një lloj, është një lloj orteku që nisi si një top i madh dëbore, do që normalisht, por u kthye tani në gjithë këto muaj, sidomos pas datës 9 shtator, u kthye në një ortek të madh i cili ka marrë një pjesë të madhe dhe shumë e dhimbshme për Partinë Demokratike, partinë parë opozitare, partinë e cila duhet ishte sot aty për të dhënë shpresë qytetarëve ndaj një qeverie e cila është e zhytur në skandale dhe shumë të tjera do dalin. Pra për mendimin tim, a duhet të kishte ndodhur më përpara? Patjetër që duhet të kishte ndodhur më përpara, po mbase ka qenë e pamundur të ndodhi më përpara, sikurse ne po shohim tani. Po unë personalisht nuk e kisha pritur këtë dhunë. Pra që të kjo të agravonte, edhe vetë voltoret nuk e kisha pritur në këtë mënyrë. Pasi vetë kam qenë ndër të parat e kam thënë atëherë edhe publikisht kur e shpallur Zoti Berisha non grata, kam thënë unë e kam mbështetur atë që ai do ta merrte këtë gjë, po themi privatisht, do të merrej me këtë në mënyrë personale, duke e lënë Partinë Demokratike jashtë dhe ta zgjidhte këtë problem edhe pastaj aty ishte. Pra kjo do të ishte diçka që pra unë e besova në fillim që ai tha unë do merrem po them me këtë. Unë vërtet e besova. Natyrisht mbase kam qenë naive, po kështu e mendova dhe më duk me dinjitet, absolutisht. Edhe unë po tisha ashtu do bëja, do merresha me këtë gjë nëse jam e sigurt që s'kam asgjë. Nga ana tjetër është një shans shumë i mirë për opozitën për të reflektuar për këto 30 vite. Çfarë është bërë mirë, çfarë nuk është bërë mirë, pse Partia Demokratike, me gjithë skandalet e kësaj qeverie, në 8 vitet e kaluara, nuk ja del që t'jepi shpresë. Dhe ne kemi qenë në studio bashkë kaq shpesh, dhe një ndër arsyet ka qenë gjithmonë Sali Berisha aty brenda.
Pra vet figura e ti, dhe shumë figurave të tjera, mbase nuk po flas të vjetruar nga mosha, unë nuk e kam fare këtë kompleks në moshë. Bile se kundërta, mendoj ata politikan që kanë një karrierë të gjatë, e shoh këtë dhe në vende me demokraci shumë të zhvilluar sesa ne. Ne duhet të përfitojmë nga përvoja. Mosha është faktor pozitiv shumë shpesh, është mençuri. Unë e shoh si një faktor shumë pozitiv, jam krejt kundër atyre. Natyrisht shoh që duhet futen elementë të rinj, nuk ka të bëjë mosha tani për mua, është elementi i ri që duhet vinë nga shoqëria civile, duhet vinë persona që nuk janë partijat, nuk janë militant. Vetëm kjo do ta zgjerojë dhe do të japë. Kam dëgjuar të rinj në herë kur flasin, do të them cili të vjetrit edhe njerëz. Jo, po realisht jo sa jo. Po pra te mosha, problemi është kush të afrohet te partia demokratike. Për sa kohë ti futesh aty dhe do të futesh unë akoma, unë kam dashur të jap mbështetjen time aty, sidomos për një ndër shtyllat më të rëndësishme, që është po themi politikat që Partia Demokratike duhet bëjë për shtresën e përndjekur, për të shpronësuarit, për atyre që nuk ju është kthyer prona. Këto kanë qenë tema që mua më interesoni dhe unë akoma, pas kaq muajsh, sado që punoj nga pas dhe vazhdoj me punën time dhe me platformën që po ngre, unë akoma nuk mund të punoj përse se po merremi me gjërat e Zotit Berisha. Dhe kjo po i mban peng në një farë mënyrë edhe gjithë zhvillimin e partisë. Po afrorishtës në Partinë Demokratike për edhe për publikun. Se dua që ta bëjmë këtë bisedë në këtë formë, pra. Jo një njerëz që ka një interes aty, jo një ish deputet, ish ministre, ish fare, por një njerëz që do të jap kontribut një në vjen nga një klasë përsekutuar, pra që ka këtë kaos. E ka ngritur dhe që e ka ngritur karrierën e vet pa mbështetje politike, gjë që në Shqipëri është e rrallë. Pra, e pa nga ky këndvështrim, nga një person që nuk është investuar që personalisht, që nuk rrezikon 1-2-3 pasuri apo gjëra të tjera, pra që nuk kanë atë oportunizmin meskin të që ka njerëz që e kanë. Çfarë do ti për Partinë Demokratike? Një parti e hapur, një parti në cilën të thuhet mendimin ndryshe, për atë jam aty dhe në ato pak mbledhje kryesie që un kam marr pjesë nga koha që jam aty, kam parë që gjërat kanë lëvizur, të paktën ajo që un po shoh aty. Un vet sa herë që jam mbledhje kryesie kam thënë mendimin tim, edhe kritik, edhe është mbështetur apo jo nga të tjerët, nuk ka rëndësi, po kjo është ajo gjëja që unë shoh. Dhe nga sa dëgjoj aty, nga sa perceptoj aty si po flasin njerëzit, edhe kritikat që kanë ndaj leadershipit, ndaj gjërave të tjera, siç duket nuk ka qenë më përpara aty. Pra është hapur një lloj mundësie tani për të thënë ti mendimin tënd. Por edhe si në demokraci, kjo nuk do thotë që unë e them mendimin tim, unë duhet të jem në gjendje të bëj sa më shumë veta aty që të bashkohen me kauzën time. Kjo është demokracia, këtë ne e shohim gjithandej. Pra ti mund të thuash mendimin tënd, po duhet të jesh në gjendje që të bashkojnë kolegë të tjerë. Dhe sa më hapur të flasin të gjithë, sa më shumë ta dinë që aty gjërat do të ecin sipas meritës së gjithë secilit dhe jo sipas po themi liderit që vendos se kush do të jetë aty dhe pa pasur asnjë lloj merite. Kjo është një gjë, merita duhet i kthehet se partia, sidomos një parti që është liberale, konservatore, absolutisht duhet të ishte baza dhe themeli gjithçkaje. Dhe kjo është gjëja që unë shpresoj shumë që të vi, por për momentin tani jemi siç thash shumë afër ngjarjes dhe kur i shikon këto pamje, që jemi pamje dhe asaj që ndodhi atë ditë, të them të vërtetën, unë kam qenë e tronditur dhe sidomos edhe në komunikim me shumë kolegë jashtë vendit që po i ndiqnin lajmet edhe në gjitha televizionin publike dhe mediat e mëdha, të Bashkimit Evropian dhe të tjera që thoshin çfarë është duke ndodhur. Mendjen e kishin në Kazakistan, ne këtu kishim Kazakistanin ton, pra dhunën aty brenda dhe i thashim, "Ok, nuk po ndodh në parim ndonjë gjë e madhe." Po ndodh një reflektim i një partie alla shqiptarçe. Pra në Shqipëri katarsiset kështu bëhen. Sepse po më thoj, po pse s'ka dalë, po nuk mund të ketë dialog kur bëhet një kuvend në datën 11 i cili thotë ti je shkarkuar, pra gjithçka është e shkarkuar, çfarë dialogu do kërkosh? Pra këtu thuhet plash në fillim edhe pastaj mëngjesi, ëh. Pra gjithçka është alla shqiptarçe, po në parim i thash nuk po ndodhën gjë më, gjërat po shkojnë në vend, sikurse duhet shkonin. Pra kjo parti ose ka shansin tani për t'u hapur, për t'u zhvilluar, për t'u ndarë nga e shkuara. Dhe kur them nga e shkuara, nuk është, po themi Zoti Berisha si person, po për t'u ndarë nga kjo mënyrë të bërit politik, që për mua dhuna verbale, dhe e gjithë dhuna në parim, sepse kjo dhunë verbale është ajo që duket, por pastaj është dhuna tjetër, mënyra si kapet pushtetit, si kapen gjitha pushtetet. Absolutisht. Dhe këta janë aktorë që kanë qenë këtu për 30 vite. A jemi dakord që Shqipëria nuk është se ka hecur me hapa gjigant përpara për sa i përket kulturës demokratike? Kush është përgjegjës për këtë? Po këta aktorë që kanë qenë gjithkohës aty, dikush duhet mbaj përgjegjësi për këtë. Dhe ndaj unë e shoh, pra mbasi jam ndër paktë që e shoh këtë si një shans shumë pozitiv, i vetmi shans si Partia Demokratike hat ka tani për t'u hapur. Nëse u mbet këtë shans, për mua nuk ka më arsye pse partia përse ajo parti
të vazhdojë kështu siç është. Dhe është e sigurt pastaj që do vinë partitë të tjera, të cilat edhe tani mbase do të vinë, pasi do të ketë mbas një çlirim të gjithë sferës, le ta themi politike, dhe jam shumë e sigurt që do të vinë dhe kjo ka shumë rëndësi në Shqipëri, që të ketë sa më shumë ofertë, sa më shumë ofertë politike. Është një moment i shëmtuar, po edhe një moment oportuniteti. Pra, unë jam një person optimist që nga çdo gjë nga çdo limon le ta thënë, nga çdo gjë ta përpiqem që të bëj limonadë, pra përpiqem ta shoh me pozitivitet dhe të nxjerr kush është gjëja pozitive aty brenda dhe them, nëse ne i largojmë, nëse Partia Demokratike e para se këtë gjë nuk e ka bërë Partia Socialiste, do ta shohim ku Partia Socialiste të dalin në opozitë, që do të jetë shumë shpejt në çastin që Partia Demokratike ja del me sukses tani, është shumë shpejt ardhja në opozitë. Do shohim çfarë do ndodhi te Partia Socialiste. Natyrisht Partia Socialiste nga themelimi i saj në 41-shin dhe deri më sot me gjithë ndryshimet e emrave ka ndryshuar një sër liderësh, mos harojmë që lideri i parë i saj ishte mbi 40 vjet në kryet partisë dhe nuk ka qenë dhe ne i shikojmë tani pasojat që nuk është ndarë, kemi një numër të madh nostalgjik që nuk ndahen nga ai që është lideri historik i Partisë Socialiste. Pra ndarja nga liderat historik është e vështirë, por në çastin e parë, në çastin që ajo do të ndodhi, unë them do bjeri dhe kulti individit, kulti i liderit dhe partia do të hapet dhe do të ketë dhe nuk do të jetë më asnjë problem, po themi rotacionet në të ardhmen dhe unë shpresoj, paktën, ne këtu do jemi dhe do flasim prapë atyre, po unë shpresoj që kjo është e vetmja mënyrë që këto parti, që kjo parti të ekzistojë dhe kjo është ajo gjë që mua më intereson, pasi më intereson një parti e djathtë, është një frym të cilën unë e përqafoj dhe do doja që ajo të bëhej si një parti tamam europiane, një parti moderne. A duam shkojmë drejt Bashkimit Evropian? Si do shkojmë? Me çfarë lloj partish? Me militant do shkojmë, me këto skenat që pam atë ditë. Dhe nuk besoj se shoqëria shqiptare pas 30 vitesh sa do ajo ashtu siç është, me halle të mëdha siç është, nuk e do më dhunën. Jo, nuk përfaqësohet nga ato pamje. Dhe nuk përfaqësohet nga ato pamje dhe nuk është e drejtë. As demokratët nuk përfaqësohen nga me që. Nuk është e drejtë. As demokratët e vërtet ke shumë të drejtë. Nuk përfaqësohen nga ato pamje. Unë them kjo ishte mbase, s'ka lidhje kjo tani me Partinë Demokratike, po të shpresojmë shumë që kjo ishte skena e fundit e dhunës që ne shohim se si zgjidhen këtu problemet me njëri tjetrin në sferën politike. Domethënë këtu do dojmë që këtu mbasi do të ishte fillimi, tani është fillimi i rënjes së tranzicionit. Dhe nuk bie tranzicioni këtu pa u ndarë nga fryma e të shkuarës, nga fryma e këtij, po themi komunistizimi që kemi brenda vetes, që nuk e lëshojmë pushtetin, që nuk e lëmë tjetrin që është ndryshe. Nuk e shkon tjetrin si rival, por si armik, vetëm armik e jo. Vetëm kjo është, vetëm armik. O jemi mua, jemi kundra me. Mund të ishin një gar, mendimesh, idesh, argumenti fiton. Si zotërimi, si zonja. Argumenti, gjakftotësia dhe me gjitha pragmatizmi politik fiton. Pra çfarë veprimi duhet të ndërmarrim ne si Parti Demokratike që të vim nesër në pushtet, kjo duhet të interesojë gjithve, më shumë se sa fati personal i një personi. Po si arritëm kësaj dite pastaj, kjo parti kash e kishte misione vetë, po unë shpresoj që nuk është kështu. Shpresojmë vërtet që këto nota të tua optimiste ti shohim të realizohen, sepse kështu duhet jetë në fund. Po ka nevojë demokracia shqiptare, ka nevojë për opozitë kushdo që tjetë ajo. Nëse Partia Demokratike humbet shansin tjetë ajo, opozita që jep shpresë, duke thënë shikoj se çfarë katarsis i bëmë ne brenda vetes, asnjë parti s'ia ka dalë deri tani. Nuk është e lehtë të ndahesh nga e shkuar, nuk është e lehtë të ndahesh nga figura të tilla historike që duam ne i kanë dhënë shumë zhvillimit të vendit, por edhe kanë mbajtur peng zhvillimin e demokracisë. Duam ne. Ndaj thash është një figurë komplekse, me gjëra të mira por edhe me gjëra negative. Dhe nëse Partia Demokratike a del që ti thot shoqërisë, shikoje me shumë lëndim, se nuk bën dot një ndarje të tillë pa lëndim dhe pa u lënduar një pjesë, po me shumë lëndim, po ne ja dolëm ta bëjmë këtë gjë. Kur ja dalim të bëjmë këtë gjë, ja dalim edhe ta çojmë Shqipërinë përpara. Atëherë fiton të drejtën ta udhëheqë gjithë shoqërinë. Absolutisht. Në një dalje të ngjashme. Shpresojmë që do ja dalim. Shpresojmë. Mirë, Jonira Godole, pedagoge e gazetarisë, shumë faleminderit sot për këto komente lidhur me Partinë Demokratike dhe ngjarjet atje.